body ose më me thonë se është një frymë e re e fitnesit, që shërben për humbje të peshës, forcim të muskujve, çarkullim gjakut, humbje të celulitit, forcim të muskujve të shpinës, domethënë kush ka probleme me shpinën ndihmon shumë në largimin e dhimbjeve të shpinës. Besoj se klientat e parë që kemi pas më njerë kanë fillu që kanë shfasin interesimin e tyne, kanë fillu dhe me i tregu dhe njerëz dhe tjerë, pasi që vici kanë pas shumë efekte ata se në humbje të peshës, forcim të muskujve, edhe mundim a mirë. Kështu kemi fillu hapa dhe parë, edhe besi që ta që kemi bu një emër në Prishtinë, ma shumë, se qka është i bëzbëdi dhe klienta tonë njën kanë do shumë të knasën me neve. Vim të ashtërën të peshat, janë ka masat ndryshme për metin është që kjo masave. Këto tesha duhet më lagë, elektroda duhet më lagë, shkaku që ato dridhjet që ka mëni meti, mëni ma mirë. Si që përshe, këto janë për se cilën pjesë trupit, që kjo i bjen pjesa e gjyksit, pjesa e barkët, pjesa e shpinës, pjesa e vitheve, kom, edhe durët jenë damas. E, si që përshqia t'i njëmë gohë t'je për me fillu më ushtru, kemë qatë, mas e shtë t'i raporë, qatë më busë. E, vjetë tash, mas barja në ty për me t'lakë, që një e sigur e lepën që lepën, edhe ty dhe me t'lakë, që me një dridhje t'mami. Edhe për fillu. Sa ma mirë që i lakën, qas ma mirë i një dridhje, qas ma mirë qas ma e mirë është efekte. Tash, që kjo është programi, disa programe që i ka X-Body. Mas pari do fillojmë me stock cardio, që kena me bu 10-15 minuta. Mas ne fillojmë me strength muscle builder, dhe më thonë bëjmë ushtrime për se cilën pjesë trupit, për dur, për bark, për kam, për shpin, për se cilën pjesë trupit, edhe fundo masajat për relaxim të muskujve që zatë 5 minuta. Me që ta përfundon. Sa so, gjatë kjetë kjo? 25-30 minuta. Qyja masteri është fuqia për gjithshme e masinës, që zakonisht na fillojmë me 50%, se me talë shumë ma shumë ma nuk ka nevoj, kështu se një herë e pëllujem qështëm. Okay. Tash po filluem, mas parit e durët, me po që shka me të dridhë dora. Qështë po mund është me vrejt, ka fillu edhe... Që? Më dridhë. Filloj, a? E dora. Do me thonë që kjo është vibrimi që... Po, që kjo është që e vibrimi që ki me ndite. Do me thonë, nuk ka kërfar elektricitet e atë diqka, ka veç vibrim. Edhe një tjetër sen, është shumë naturale, nuk ka kur farane negative. Kështu që këta mund është me vazhdu me bu ta një jetën, një jetë cikur që të shkën gjë, që mund është me bu ta një jetën, edhe të mund është me ta një jetën. Bashk me mu. Që kjo u konë hera e parë edhe u konë pak ma letë. Mirë po, varsësht për klientave, qashtu i bojmë edhe ushtrimet. Kështu që kemi pas edhe klienta me 60 kila, 70 kila që kanë ardhë vishë për mu fërcu,
kemi pas klienta edhe me 120, 130, 140 kila, kështu si gjithmonë ushtrime dalojnë edhe janë tjera varësisht prej kërkesave të klientave. Na që kemi bërë që tash, me ty, ma shumë më kuen, dhe me thonë, ndjegje të masës djamore, dhe me thonë, sa ma shumë për me shtu masë muskulore. Mas fare bënëm pjesën e kardios, që ato ushtrimet e shpejta, që kemë për nëzimjet muskujve, edhe tani vazhdu me do ushtrime të durve, të shpinës, gjokësit, barkët edhe kamve. Për pas që hup kaloria dhe hup pesh, kjo formën edhe muskuj, e poshe, vreta, shumë. Ato vibrimin të në kuen. Po, që kjo është edhe mira edhe që kjo është efekt i saj dhe pse preferohet ves 25 dhe 30 minuta, është që të dridhjet, ty të stimulojnë muskulin shumë, edhe për qatë arsye të zavendësojnë kohën si kur me shku në gjemë një ore, gjysë, dy orë. Që ata këtu preferohet ves 25 dhe 30 minuta. Kështë që na përfundu mushtrimet, të është kam veç relax, masaj? Po, është një farë masaj e letë që ta buen tesha, dhe me thonë X-Body, që është për relaksim të muskujve edhe sa me shti qarkullimin e gjakut, dhe me thonë me pas sa ma shumë qarkullim të gjakut. Ok, përveç asaj pjesës që e patëm me metën, me X-Body, këtu është edhe kemi edhe një pajisje tjetër, Vacu Stepe. Kjo përdoret për zvëglim të celulitit, është dhe për qapullim të gjakut, përdoret 5 herë një javë nga 30 minuta. Efektet të saj mund të shohim më njëherë pas seancës 2-3. Me këta duhet të zhvillojmë dikon rreth 20 seanca që me mri efektin e dëshirës.